Erdhi dita e shumë pritur. 15 vjet Gert Ferra mezi ka pritur që t'i mbilli këto flokë. 15 vjet. Më në fund, këta gjigantët e Lazruit, po ma japin mundësinë që edhe unë të bëhem kaçurrel, me flokë t'gjata, t'i bëj bisht pëllumb si dikur, t'i kem edhe balluke përpara, t'i kthem vizë në anë, t'i jap me vizë në mes, si çdo qesim mullerit t'i kanë nda flokët me vizë në mes. Mezi e kam prit këtë ditë. Ju faleminderit, Lazrui, dhe jo më kot kam pritur 15 vjet, sepse kam pritur t'i bëj të ju, të dashurit e mi. Vetëm ju jeni më të mirët për mua në treg dhe jeni ata që tregoni gjithmonë cilësinë dhe për mbi të gjitha, më në fund keni edhe bukurinë. Se për mua floku, dikur thonin që flokët dhe këpucët ka burri. Këpucët i kemi sot, i marrim, i ndrojmë si dush, vetëm flokët nuk po ndrojmë dot. Më mirë se Lazar nuk bëhet asgjë me flokun në këtë vend. As të trem, ë? Super. Çfarë ylli? E, Lazar, më i miri, më i miri. Pa fjalë, urdhëroni. Më në fund, Lazar bëri të mundur një ëndërr timen prej 15 vjetësh për të pasur edhe unë më në fund balluke. I jashtëzakonshëm. Faleminderit, Lazar. Faleminderit, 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 faleminderit për këtë punë të jashtëzakonshme. Një ëndërr të realizua më në fund.